Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm. Vajza kthehet nga shkolla gjithmonë e uritur, nëna nuk e kishte menduar se çfarë u bëri mësuesja. Kur i dërgojmë fëmijët tanë në një shkollë me drekë, ne e bëjmë këtë me besimin se do t'u siguroj atyre ushqim të mjaftueshëm gjatë ditës. Laeza, një banore e Aurorës, Colorado, e dërgonte vajzën e saj 4 vjeçare në shkollën e Akademinë e Fëmijëve çdo ditë, edhe pse Natalia si jep shumë ushqim për të ngrënë, ajo do të kthehet çdo ditë në shtëpi e uritur. Siç rezulton, mësuesja e Natalisi ishte biskotat nga dreka e fëmijës dhe ja dërgonte nënës së saj. Ajo vazhdoi dhe më tej duke i vënë prindrit në dienitë ushqimeve që konsumoheshin të pranueshme për të vegjëlit e tyre. Një drekë e shëndetshme është e rëndësishme, por nuk është detyrë mësuesit për të vendosur se çfarë duhet hanë fëmijët. Në fund të fundit është më e rëndësishme për fëmijët që të hanë ushqim të paketuar. Nuk mund të imagjinojmë të u privojmë fëmijëve ushqimin. Uria nuk është e favorshme për procesin e të mësuarit dhe kur Laeza në fund nuhati këtë praktikë të mësueses, ajo menjëherë filloi të veprojë. Por sikur Natalie varfër e vogël të ishte zbehur si rezultati urisë, ajo mund të kishte rënë dhe mund të ishte lënduar. Ne jemi të kënaqur që Laeza e ka zgjedhur këtë problem me shkollën dhe shpresojmë që Natalie është në gjendje të hajë çdo kafshë të fundit paketuar në çantën e saj të drekës. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto